Mobileria Amar, vushtri, ëndra e shtëpis suaj. Prodhojmë dizajnët më të reja me kualitet të lartë. Shtëpia juaj do të duket bukur me kuzhina tona, dhoma të gjumit, dhoma të pritjes, dhoma për fëmijë, me dizajn si pas dëshirës suaj. Kauça me dizajnët të bukura e kualitet të lartë. Profesionalizëm, përvojë dhe kreativitet. Të gjitha këto i gjeni tek Mobileria Amar. Zgjedhja është e juaj, për punën garantojmë ne. Punojmë edhe inventare për hotelieri si pas shijes dhe kërkesave tuaja. Përveç punës me inventare, ne projektojmë dhe dizajnojmë lokalet apo zyret tuaja. Mobileria Amar, e cila ishte tek parku i shtetit në Vushtri, tani gjendimi në rrugën Lumni Surdulli tek varezat e shtetit. Për kontakt 049-272-293, numërisht edhe me Viber. Ju mirëpret Mobileria Amar, me staf profesional i kompletuar, jemi çdoherë pranë jush.